Seriali që ka ka shpia mbështetet nga Art Motion, Komodita, Bruno Air Condition dhe Prince Cafe Turke. A Gjallalo, ku po shkon? Po, qka? Ku po shkon? Unë me dhe në logaritë ku po shkon ja? Po shkemi që mështë dokumenta, se po jim punë, si drejtar. Se një shak i gjeko që minister, po më bënë drejtar edhe nga. Hera, por, e fundit që i thu, a Gjallalo, ku po shkon, a shka bërë. U mërë vesh? Ju mërë vesh të ashtë nëse të me ardhë me mu me motor, për që ato, se... Me motor, po, ani... Po, vesh me një kosh. Ja, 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 nuk du mikro motorit, moses du, moses di, bre. Ju bre, ju po, e kam një arte me shkru, se që a bojnë prindre gjatë një dite, e am një mon. Aha, prindri, po, nga, a, di shka, shkruje për momin, se me bu me shkru për bobit 3-400 foqe dolin, am për momin, aja që ati qëhet, veshët, pisket pak, lak, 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 edhe qaq. Uuu, mire ki. Ha, veshe, hajde, bës, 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 Këj kukullu. O, bre zëbre, a ke më rështetë në këtë vena jo? O, zëtë që dojnë me në... U nalë unë i more se pasha zotin qëtash ju vi atje, ja u shti me hekra, me shporeta, me krejt në goj, më së mësëllin në për më halë si u të shky! Qërë një are? Zëtë s'tlojnë, s'tlojnë shpetonde? Me flejt rahata, me nejt rahat. Hekra shpareta, hekra shpareta. Kloqit. Pasha zotin, që qa pjë tham? Shqyqyr që kjo bëheja nuk i ka hi ma fell këtë neve. Adin kështu me na kontrolu e me na zbulu, me na zbërthy kush jena se pasha zotin. Kur liberalizimin e vizave s'na kishin donë? Edhe pse me na donë? Psa, përshkojmë na i ka kërkoj e që tu... Gogljëq, si pull klëq, kërka e së të mos livrit. O, moje mira, morin e për thera. A i rriqit për kënana? Ljuta t'ljuta, mori, soke, soke vera. Stimve. O, soke vera, mori na erdhe vjeshta. A, stim, kërin. O, erdhe dimri, mori. Kunste, kunste gjeta! To, zemre, që pas kemë rëqaj e vizë kështu me këto kongë. O, pasha, fatë, edhe në rabi, me të kalëzu drejtë co kesh në shprozne, mu kujtu, thash, hej, mëre që so vjetë që më konë kërkën me gru temë për poshimit dimërëre në i kënë? A po, a gjë, ku pëshkojmë, zemre? A, jo, jo, kërkus përshkojmë, veç kështë të thash, më kujtu që sosim konë, se... Përshkojmë kërkëm për, veç kështë që dita me vetë thash, e, dhe, dhe, qëfar kujti e se kështë të zhvillu me kamarë. Për një me gjeka, lej më remenime, ta një tash pa viza, kena më kënoa, që zëk, që shma ndrejt disponimin, a veç të din, ta ha ljoqkën. Allo, ljoft, që po banë? Qëshje, a bën dy bileta për New York? Po, ne amën të rabis, normali pagu në Gjeku. Gjeku i pagu në, po, zamër. Po, menej, zamëra jam i pagu në.
E, ngom, hiç më si alergjekut mi pagu, po që i drejt ministrie i paguin ata se përshkojnë për çështje kombëtare New York. Po normal. Apo do një shtet ajo? Hajt, Lof, ton. Të kuko, nana jem. Në lark me shku më kësi. Shëti. O, bab, këshurë më randin më ka kopë veshën? Oj, o, pes? Pse a ke kopë të qikës veshën? Te ase ki veshën të pja kopë vetët veshën, po pja kopë qikës? Pja kopë se më ka bo, u e për para mësu, se më bësh. Ish? Se më re qatë kumë bo? U, ku, a, bab, më kur gjë? Po ty, bab, ty të ka bo u e dhe mazi, ku e ka bo mësusja u rënë qirë. Mësusja? Mori, që ta është në shkoj foli me mësusën? Ta është ka sadushka, hua në ke bota është. Se behur që ka bëha, ka foj najsen kje mësusë që, ka thonë najsen që e ka mësusën e soj shëqa. Jo, se di mu mësusja më tha. Qa, pa, mësusja pas ka fëlla? Qe, edhe i kom thonë bëdalitës. Mës ga bë me fëllë najsen si jem i martum që e pas ka shku pas ka fëllë. E të furë, bab, mësusja më kalëzaj për hartimin e hajrushit. Qe, pse... Pse ti mësusja me ti kalëzu hartimet? Pse aja s'mi ka kalëzu mu hartimet, pap ti qa kiti e me mësusja? Hartimet e hajrushit të bërë. A, hartimet e hajrushit, aha. Që? Kam post teme, më përush, me shkru atë... Një dit e jetuar nga prindrit tuaj. Këtë shka bojnë prindrit tuaj, me na një dite. Kuku, qka e të thonë, be? Pas ka fërë najsen që unë e kom edhe shësje tjera që jemi doshtën për halka? Ba, ta pa edhe mazi e babësh, edhe mazi. Që? A ne i doshtën kë? I doshtën, i doshtën për shërë që a për momin, një e një lëftim në për e vrru për qeftësoj se ki bo. Që? Që të fel, që të fel? Me shërë ali, që të fel? Me momin, unë jemi doshtën dolli janë. Unë dalë në për lëftim edhe me momin edhe me shërë. Se unë e du edhe momin tënë, për i du edhe shërë. Se thujnë, kinë gjibut i thithë dë nona, ja kotra. Sa gjosht të shtohë. Qere babë, më që ka shkru. A pas ka shkru, bre, pret, ama këtë qa pas ka shkru? Qe babësh? Qa pas ka shkru? Në si kam syzat, me si kam... Vjeq pës ma ledze, hesh pës ma ledze. Se që, garant ka shru najsen për mu kështu, për qeveri najsen, si zalanës ministrë që shëtë hesh që qa përshë. E vetë mja qeveri që ka jumsh, që jumshëm kështu për borë me shkurkësht, që mi pas ka qitë krejta, që a përshë. Dita ta se herë do kërdo zbëllihu me këndi. O babre. Hesh bre bab, hesh bab, hesh bab. Qa, qere, qere të qa ka shkru, qërë ja shkru një këtë. Këtë shpresat i kam post neve, kje ka shkru aty ku me di qa ka shkru, qe, tash na zbëllum. Që tash e morën këtë hartim, mësusja prej noti, që jem edhe i martu me e që më koshve prej noti, shkë jap që portoljeve, portoljet kopin shkru në të prrrr. Qe që kanë bë këta, qe këta, qe, edhe zbëllihëm na dhe bëhet e madhe, pa kanë thonë zëtë ja, shëshirën thmis, në shkëllët zbëllihën, që kanë thonë, që ka shpia, ka zëm thmija, pa qe këta, shërë, pa qe, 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 pa ka shkru për momin! Qka rogë, qa ka shkru për rogë? Këtë më nxes, momi zgjohet nga gjumi. Kosh mëre zgjohet zdo më nxes? Për, të flaj dhe nxes dite si palëzim. O, shu, jetë ti! Që? Dje njerën dhe të fëllë? Fëllëm dhe? Po dje, babo, që a me fëllë. Nësë një temë, na e zhvillojmë. Apa të fatë falë me dhe me kledzu hartimin a i rrushe. Apa, apa, më falë. Më falë një që. Qa ka shumë? Momi del nga shtëpia, e fshin majmunin. Edhe shkon për të blirë bukë. Këthe dhe prap e fshin majmunin. Dhe tërë ditën, se herë dhe gjuhën zëra jashtë, ajo e din dhe shkon e fshin majmunin. Që që mërë mos falë një mërë kështë të fëllëj se përna bëjmë programin me këtë? Ma një dhe që më kujtës pas ka thonë, për vërtetën e pas ka thonë, se qështë është? Qështë? Vërtetën e ka thonë, se roba gjitha të shkën shfërsht e fshin majmunin. Për dhe, se këta të pisedes që përbën këtë protestat, tash në që jenë pjesë të qeverisë, dhej, tash për i noti, shkën atë në dirë të imjes për vizatoj një majmun, me dhe mek gjekësitra, zëllënës ministri, majmun. Këta që përbëjnë të apozita që përbëjnë kësi protest artistike, pa lela hile, iha! Lela hile, lela hile, iha! Që e rëzija, dull do të fërëzita ti, pa lela hile! Që e të fele dhe, pa dhe të gjithat protestave që përbëjnë protesta, o të pëplejën pasha familje vishko të këshirë. Që e të bëjnë që të thëjnë?
Ti këshirëm që ta, qajnë të bëjt që ta? Ingën, pa i tujba si ingën. Na, shto e kanë mirëm, hajtë bëhemi tonë me ta. Rap, lap, tërët na morën vëtë atë të bimbe për shtetë, janë një kje, let, let, e ha. Që? O me tim ka i kove, ti be thash që a bon pretesta, ti be këjt polla për pretesta s'me han, veç për këshirën qysh me dollë ma shpejt për këti veni, që është mirë që për dhesni, a bon? Ha, da, për shumë mirë për dhesni. O, për dhe, për dhe, për nërmala daj, për ndryshe, nësi këshu pitu 51% daj. Allo, kini fitu atët 51% se që ka njof njerëst. Ta shqyën njoftëm, që i njofin, ata shqyën apja ojnë 51% a ju. Shki gëjnë, ta shki ti, pa pëm propaganda kondër njëve, ta shki gëjnë. Kjetë kanë tjetë. Ta shki gëjnë, ta shki. Pa mire ka, se a i ke posa mirë jënë dy, dy dhe heqë. Që? Gjithë shka me shpejt e bëjnë, po bëjnë investimet të mdo, kom për karo nuk ko, a? Qka, qka, pse protista? Nuk ko nevoj për protista? Pa? Ne, dej, dej. Qa për thëj se jetra? Protista. O, Gjeko, vlo, për mdo këtë pozita për së dyke, bu bëm protista për ashpiz. O, kuku, ta shta i nela ka në rrëje. Kuku, bajtis? Qa u po brante? O, për mdo këtë pësurra. Ka dalë, papaniqe, papaniqe, më su gëfni, ka dalë. Qëre, rëni ju, armatës në rëni qëtëtira, më s'njeni me ikon mrena, se pas ka nërë para shpiz, këtë se gontat, edhe as ju më s'dë një ashtë. Që ashtë? Vla, unë gëmë shkande? A përde më nalë juna? Ja, ja, jumëre. Nësë të të njësë, për tuta, për du me këshu kështu ka balkoni, mi ro rrëth kështu, me këshu të këshu i kushen që ata që, you know, që ashtu, hajtë ti. 1 o'clock. Martin! Sko protestus! Hamte, a pena i kanë? Jo, na kanë se posh. Ma nështë ta opozitja së ka pëmë për të jistë heqë, aha? Jo, jënë t'ju bëbë, ata jënë pak vitë, krejtë dë 13. Oh, kuko, se i kënë nëllë në armikën herështë e gëdetë. Qa dhe me thonë kjo? Gjithë shka. A din qa dhe me thonë kjo? Vesh kur t'i në shpe, pa pa, pla. Kura hi shpe? E do hejta që kam i shpe fora, ku vesh kërë? Ja, ne, janë ti, cip, rrap, i bëj bljur, Jo, njerë, zahallof si kredituria. Pa shazetën e kom di që kjo është me apazit. Normal që jam me pozicja, unë e prej që kom lind jam VIP. Qësh me e qisë për djerë morre mu bo kundra bobës të nej? Kundra babit jo, po kundër krejt botës, se krejt bota është kundër botës tam. Për që ata unë e shohë vetën të ardhme në veç vetë. Më s'fall pa lidhe, më s'fall pa lidhe, që pa thëmë? I merë që të qëkle të hamdis, edhe nuk e lenë kën me hi mrena, si të hën mrena i gjumë me të. Jo, valla, se unë s'kam qef dhonë shumë, unë kam qef qetë, izi, pizi, lezi, qize. Ka për me alla ile se përna i mëra përna përnë për bedot. Ka ta besi edhe të jam shtilë fa presionit të jam po qikës. Nga më blikë, se unë jam blovjo të ka du të mirën. Nga më, atë që puna, Bobi që ju boza mes minister. Tash, njës ko, njës dasha keqë, kësi ju pozita sreqë dhe i mërëdzu Bobin. Janë ka përnën për mërëdzu Bobin. E pse ku ka dhe babi që me rëdhën kolë ma? A shumë, shumë! Ba në gotë! Gotë! New York, I wanna wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of a hill! Jordin, që ki se jefët mishtine? Protesta i mamë! Protesta? Pse protesta? Qysh mëri pse? Kundra babës Gjek, kundra qeveris? Se mëre, protesta kundër qeveris, kundër Gjeku që e një të folja e një normal, bëllë mirë o ka puna njeri. Une nuk e di kur ma mirë nuk ka punu. Aj për para një tender, dë vogën me vjedh kërejt e mërshim vesh. Tash po vjedh, në heshtje, qetë, fantazi o ka punon. Pse protesta? Po, vëlla mame, dhe une që shto ju thash i dentek. Nese, ju bash i dentek, po gati i dentek. Ku a babi? Ka dhërë ma shpisë, mam.
Mama së më thuj, a pet ju ka këthy zanatit vjetër me bo nevojën e madhe mas shpisa? Ja, Robin, si nuk ju ka këthy ati zanati, po ka dojnë mi këqirë rako protestus mas shpis. I qysh mas shpis, do me thonë ju edhe shëqnike një thirë me organizu protesta kundër babit, a? Ja, mi rritë thmi njëri edhe mës mi një thmi të vetë, veç në ty këm po. Po në mëre, ja këm rritë. Kja asgji nuk ju ka dhenë sa të i ke mëllëshëhën. O, ka dalë brezë nuk është kjo tema. Tema e në protestat. Që nuk kena organizu në protest. Po njerët kanë organizu, opozitja kanë organizu protest, janë ka duhet me na hinë shpesh të mrena. Që, këta, kurim për e për Tomën Gjinit. Shpe që i shi blatë në sypër në me pështë më Tomën Gjinit. Veç pak se ma përzitët krejtë. Qka the protestus me në ardhë në shpinë cëllën shpi? Qëta dhe, qëta jashtë, po dojnë me alë me jetu me njëve. Pse, mure, let vini me, ata me këshyrë hale-hale, kunder qeverisë janë diko një dhe dhe veta. Pse mësë me ardhë, venë kemë sa dush? Shumë, se pa të nëzirë i për shpisë. A një mure, unë e hi me protestustë. Prap, cimilim, cimilim. Qape, shë qëfare? Njëherë vizato ishin gjekun këtu para shpis si majmon me demek, zavens ministri majmon, qëre tash, protesta dojnë në nahin shpe, demokraci po lypim na, nuk jena për demokracina, na emi arusha, sa ma mshen? Dolane. Hu, Ande? O, dalesh me bajnë një fatë të kjerë, ne me ta, vojnë një pacur akademike, pa trazira. Trus, brate! Pacëra, thët, ato janë krejtë vërë. Mësë të kishim kopë, na, kalosh, ata halo ishim kërë nërë shkopë. Valla Argjent, heqë ashtu nuk është. Se shumë mirë jam ka e di pse jonë arë që ta protestust. Po po, jam të e ditë, nuk e kanë asë për qeveri, asë për politika, asë për kur gje heqë, po e kanë vëtë sa me ma prish mu pushimin, që po jam ka du me shku një jarkë. Ish? A jeni more normal që shpo gjoni në aluni? A e një mërën veti, a dine që munën i me plagos, a me vrana i protestus. Ka dole mërë se e thirin policin, policia i lërgën. Që e një tranu kështu, që e një buka që agresiv? Blik, hajtë që lederën të këqyri ma e kam vroa, plagos në i protestus. E pëse bre mam gjithune me qirë derën? Ape që lederën më së maj fjallim. Hëtë. Uhu, qa? Kosh gjujtë bre? Ja se dim. Dim. E, thët mi kanë shti robë. Për më dëkët. Oj, policia e Kosovës. Hajde një mëre mo, se dojna mu tranë upi protestuzve. Qysh mëre? Pa ju kalzova mëre që kemi protestuz para derës, hajde një. Ketë? Edhe spatë kur gjo? Qysh mëre spatë kur gjo që aty jenë protestuz, po është zotin? O një rabi, hisë që ty nëse dhe këta jenë kondër nesh. Së mëre zamër. Veç pëse si avë kena rritë rrugat, krej. Qysh mëre ashtu, po si jo? Si që këtë qeveri që ka punu kërkush në këtë Kosovë të shkret ma për para s'ka punu. E, me robë. Qëtë një rusë pajtë? Allah, e, billah, e, këtë shpirtin me dhënë e rabi për këtë venë, badi hova së s'pëta dishën. Vala zemër, veç pja u ka një nati, adin e po plasin se pasha zotin që si qeverisje kur s'ka pas. Pa korupcion, e drejtë, e dashtun, tënat mirat, rogat, hyu, në hava, qmimet për toke. Seriozisht, na kur ma shumë se faske na abon këtë vend? Qashtë, që shpëtu, është rabë nga më. Që desa na i sen, ato 70 milion të nderit kjekot që jenë, ta di shqe 10% hisenik jëmone du të mi ti pru. Edhe rabë, ato të nderat që në konë për gru në zëjtën, adin që... Edhe aty jëm 20% hisenik, edhe dhe një shikëm shti në punë, rovë të nomin e zika la blokun, se cilët do të më orë të shpia me mi pru ka 5 mërë shikëm shti në punë. Që? Kje që shto, a? E, rovë. E, maj, rovë.
Rob. Me zemër se nuk des. Ha, Rob, që des. Jo, jo, des. Jo, s'des, bëshbirë. O, kur gjësi shde, ka qaj shtu, tha, Rob. O, e zemër, kur që nuk i ala i last ka ka plume, as kur gjo që është panikovët. Nuk des, shpirë, që co? Ha, Rob. Ha, Rob. Flenë, zemër, pak. Po, vëllak, shafletë. Hajt, shpirë, ti janë fletë, që co, ho. Edhe ti heq mës me nëse, unë e krejt pun t'i kry. Veç mës me t'njoftën e ty. Qa është, shpirti jam? Shpia, hajde nise kemi mledhje që atje. Lersa, e mora vesh krejt që ka o ka ndodhë. E di pse ka protesta. Pse? A mora vesh pse? E di sakt. Kush i ka organizu protestat? Gjeku! Që të fëllë, mam? Qysh më që të organizu njëri protesta këndër vetës, që të fëllë? Po që po që di të shodi, me konstojnë, që ta bon vetja, sa bon kush? Që një bërën e 90 let? Bravo, bre, pa i testa, o zamrën që shidin rënët. Goni, bre, sakt pe di që Gjeku i ka organizu protestat, se si i thashone, si e që i laguen, me shkum pushim në New York, a i të laki ka organizu protestat, veç për i nati temi. O, njëbe qa full. Pasha zëtën ka njëherë me ndoj që jë shumë genial të ka din, po ka njëherë tja futi, këtër mas brekot, befasënëm, befasën krejt. Se po me nëndi që të tonë njën kënë rati je. Argjend, ata bëj një pytje kështu adin veç të thjesht. Urna. Pse pronë momentin që lypa une me shkum pushim në New York, a i me një herë, halja pa dalë une prej dhomës që shkova mu po gati, mu po bukuroshe me shkum New York, a i të lakë që ka me po protestat. Hajt, pse? Pse? Vesh më smet lonë mu knos ty e nëmë. Po, pra që pajtesa o ka që po kesh, Argjend? O, i robë. Që zemër erdha, o zë, qëfar të conja, që shtutët që po desë konstant, a garantë 200 vjetë kam i bo. Vë qëtash po këthejnë, a qëtash ju kalëco, pritëni. Dhe qëka? Po dalë para shpis, për që esë një minë. Mire, ki jam di. Dilë të para shpis më në të minën, na po qarë ma tës, mire ta din qarë me zhvetë pëplet edhe qeveris, ja u bojnë ma zi se mbojnë s'ke. Pajtës? Dajtë. E rovë. Po të sanë, mësu panikavë, qëtë shpirt, habre loqka. Që desë. Jo, nuk desë, bëzë. O, ngëm, bre, ngëm, sasë me dikë, së pëmlen ngëm, që desë, rovë, të adishë që me rëktë ministrisë e këmblin një shpi, të ajo loqë e movë. Ha? Të kush? Loqë e movë. Po? Me rëktë ministrisë e këmblin, të adishë. Ani me rogët ministris, se ma pate rogën 7.000 euro ti që me rogët ministris, dje gjekse, si mirë. Ja, rob, 7.000 euro, 7.000 euro të në ta kanë vesh këshiltartë, unë e kom dëjnë 50.000 euro më shkën kështë me dhërota, e ta dish që e kena shpin këj shi, më falë, këm shi të por të presidentët. Që e ka full, bre gjek, presidentja e ka një banes miniatur të vogël, garsonjerë, këpëm doket. Nga më robë. A, bre zemër? Me bu me dikë që desë. Jo, be se zdesë shpë. Mos rrinë një mëtë këti handis qenit, se me dikë o në kjo veç e shgru në thminë t'i këshyrë ty të gjunë si leckë. Edhe ki shpinë t'i atë dhe shkërrinë shpe atë kuku. Ha, gjekë që o bu zemër? Je, kur që robë, vish pëmëzojnë dë ethe që më në shëllahile. Shta? O, ku ku dur të fëtëftar. Më falë, më falë. Vishë zemë pak që të. Ani, po që të ljove, që të cote, ajtë më shëllis që të flej, që ashtu, edhe më su të të shpirtë, se sa t'jo më në gjallë, bëj që ka do vishë të me konë mirë. Shta? Ajtë shpirtë, flej, flej, shkova, unë edhe që po viza, mërë ti që të cote, pusha. Lë, më lehem. A ime me lazimin, ama me lazimin telefon. Milajime ka një, vetë, a si me milazimina? A, kur jene jo dëtë jene vjetë? Aha, që ma interfenin? Milajime zi, ngëm, adë në shpinë që e kom ble, atë që e kom gatë presidentës në atë lojën e modhe. Shete. Shete, o shete. Shete edhe ketë porët mi aqu onë ditë në Amerikë. Qëfar obe, qëfar hamome që me bu me dikën e kjo ku me ditë, ma bjena i farë dybi dyzi atë, ma hojnë pasoninë. Pa, qashtë, hajtë. Oj, no.
Çka u bo pre, çka u bo, çapo vjen? Çka? Që ta një minë të dera shpisa. O je, more, ti normal, qysh more mina, je more më veti? Se more, ka qit minën para dera që kur vjen a i protestus me të qunë, ha vo! Njeri so përbeti me Romina, 25 vjetë mas lufte. Oj, shola, nuk e vrosha ti ku menoj e ne, ha? Që që menja presht, pse ku po menon ti që o vro, ha? E, Robin, nuk po menoj e ne, që po menon ti aty ku po menoj e ne, po unë po menoj që gishtat e këmpe, mësë që kanë këput, e mësë anë nuk më mi bli puta të reja, se nuk kem porën, nuk kem për që vona se ja. Ja, ja, që të vëllar gjithë, porë e kem sa dur se një ministë të shakit gjeko që nga bëtë drejtar, të trejnë atë atë për mdo këtë bashkë atë jam aronë. E shetë që njëri shiri një au shetë që ty në protestuzve. I e protestuzve pa vlovit dënë, se që të ashtë shiri ti, A, ka me me dhe ju, duhet me bëveq bë këti hudume. E, a po ma dhenë tash qa hjeqene. Kuku. Kuku. Kuku, bre. Shre bre, njerë protesta, njerë hekra, ha moma hyra, pasha zotin që tash ma pëlqit të damarin, si që tash ja u kalzojnë ju vetë qefin. Apo naljeni mos muselni këto për para shpis, se me hekra, me këtë zanet mgoj këm ja është ti. Hëtë një piktuit. Qërë një hare? Mama, herë një jetë që është të ta protestus, ta të bëk të paniqe. Dhe, po kjo këta s'ka kuptim. Një herë këta hekra, ha moma, hyra të shqit, protestus të anej, që të shpirtin a ka është rajo, zemë është. Në, për që ta me nëshim që jam protestus? Më rëndin që pëthëjnë, për është gjekësitra? U, valoj, në me nëshim që pëthëjnë setra, mërë këta hekra pas ka lipë. Që shiri një posha, që ta që u kalëzër në qefin këtyne. Seriali që ka shpia mbështetet nga Art Motion, Komodita, Bruno Air Condition dhe Prince Cafe Turke.